Hapja ku firit Miratoslo janë për banorët e këtyre fshatrave është një moment historik, sepse për 30 vite radhazi padrejtësisht janë ndarë me qindra familje, ka thënë kështu në intervistën dhe në portalit Preshova.com, kryesuesi i kuvendit Sami Salihu. Për vitin 2019, lajmë më pozitiv për banorët e Preshevës ishte konfirmimi zyrtar për hapjen e kësaj pike kufitare. Salihu ka potencuar se në hapsirën një më shumë se 1 km i ka ndarë këto fshatra shqiptare. Ky është kufi që i ndan shqiptarët dhe kjo ka qenë arsye bllokimi deri në këtë pikë. Ai ka rithekësuar se nga viti 2000 e këndej çdo pushtet lokal ka bërë përpjekje që ky kufi të hapet, mirëpo roli i pushtetit të tanishëm është e vërtetë se ka qenë më intenziv deri në atë shtat ku partneri i koalicionit Alternativa për Ndryshim e ka pasur për program hapjen e kësaj pike kufitare. Të gjithë bashku duhet njohim meritet e angazhimit pushtetit lokal, thot kryesuesi i kuvendit Sami Salihu. Si pas Aliut, hapja e kësaj pike kufitare shprese mire një perspektive vlezërore dhe ekonomike në dy anët e kufirit. Viti 2019 tani për qytetarët e Luginës Preshevës karakterizohet edhe me një lajm të mirë, konfirmimi për hapjen e pikës kufitare Miratoc Llojan. Edhe ju keni patur një sër takimesh edhe me ambasadat e akredituara këtu në Beograd, por edhe në Republikën e Maqedonisë. Çfarë do të thotë kjo për ju? E para punës, kjo është një lajm shumë pozitiv. Madje unë në postimin tim përmes komunikimit përmjet Facebookut e kam paraqitur si një lajm historik. Ka pasur kritika apo është një ngjarje historike në kontekstin lokal ku jetojmë, dhe rrethana të cilët ne i dim që kemi kalu për banorët e fshatit Miratoc, komunës Preshevës, fshatrat, është një moment historik. Sepse padrejtisht janë nda me dhjetra, mos të me qindra familje. Për më shumë se gati 30 vite, padrejtisht janë nda familje. Dhe në një hapsirë e cila janë më shumë se 1 km e ndanë këto dy fshatra shqiptarë. Dhe është një kufi të quaja që i ndanë shqiptarët me zveti. Dhe kjo ka qenë edhe arsyeja e bllokimit deri në këtë pikë. Tash i roli i pushtetit lokal, ne jemi të vetëdijshëm që çdo pushtet lokal nga viti 2000 i këndej ka bërë përpjekje që ai kufi të hapet. Roli i këtij pushteti lokal është e vërtetë që ka qenë më intenziv. Ka qenë më intenziv. Madje mund të them me të qartë që partneri i koalicionit Alternativa për Ndryshim e ka pasur si program atë vetin, ka trumbetuar që ky kufi do të hapet. Për i vërtetë unë kam qenë më i përmbajtur, duke njohur edhe specifikën. Tash duhet të njohim meritat e angazhimit pushtetit lokal. Po vendimi për hapjen e kufirit nuk është një vendim i cili merr pushteti lokal. Se po të kesh qenë kështu, qysh herë do të hapi. Tash ka zëra ndryshëm që është si pasoj. Është si rezultati mini Schengenit e kështu me radhë, si do që tjetë. Është një lajmë shumë, shumë pozitiv, që kjo kofi do të hapë. Është një shpresë e një perspektive të mirë të quaja edhe në pikpamjen e komunikimin ndërvlazëror, po edhe atë ekonomike e më gjë, sepse ne dim që kjo kofi lokal ka dhe përfitime ekonomike, veçanti na i dim që fshati Miratoc, për shkak pozitës gjeografike e ka vujt edhe ekonomikisht mbyllën e këti kufinit. Mos të harrojmë që ai kufi ka historinë e vetë dhe dhimbshme, ne kemi pas një martir, një dëshmor të quaj në kufi, i cili asnjëherë nuk u zbardh ai. Vrasja e dashni Marullahut, të cila është për e vetëm për këtë qarje, po është vetëm një shteti si që është Serbia, rrinë të kapërdi edhe të herësht këtë rast. Po besoj që më në fund është një dritë e gjelbërt e cila duhet vlerësuar edhe angazhimi i faktorit politikë shqiptarë në Maqedoni, e konkretisht të vendës kryeministrit, Bojar Osmani, i cili ka pas një impenjim personal dhe dorën zemër meriton një vlerësim. Thank you.